Miau, miau, Kiki, Kiki, Mu, Hum, Hum, Rica ka dhe Ham, Ham, ka shu. Të nderuar shqiptar, kudo që t'jeni, mani shënim, qa bëhet në këtë fermën plenare këtu. Edhe gomari jashtë për t'pëllit, do ma shumë minuta, se sa 4 minuta që kam unë për t'fol për këtë gjëra, kaq të rëndësishme. Shu që vendosa të ndryshoj ato që kisha për të folë, edhe do merem ja t'ju bëj këtë teatrë nëse ju duket kështu absurd edhe, ose të kaloj në kufit e halucinacionit, si që më tha një kolege këtu, pra ne ndryshova dhe fjallën time, sepse nuk duhet bëj t'inzari, edhe të flasë kur ajo nuk është këtu, si që foli ajo, ndërkohë që unë isha në një aktivitet tjetër të parlamentit, dhe priti momentin sa u largova për të bërë atë kakofoninë e saj idiote. Tani, unë nuk do merrem shumë e do t'ja lej minutat e mija, do t'ja lej teknicienve, njerëzve që merrem me këtë punë, po unë ditë ju duat ju bëj shkurt fare vetëm dy fraza, që kanë lidhje me identikitin tuaj si qeverisës. Ju keni dy gjëra, do merrem me dy, se ka është gjatë shumë. Ju jeni shitës të mirë të katastrofave. Shikoni që bëtë më tërmetin, që bëtë ju me pandemin, të njëtë një po bëni tani me krizën energjetike. Këta e bëni mirë. Edhe me zi thrisni, ju jeni të vetmi që thrisni për katastrofa që të shtoni sa më shumë, buxhetet tuaja për të vjedhë sa më shumë. Identikiti dytë, vetia dytë që keni ju, është vidh edhe vill. Pra, vidh me dhe, edhe vill me lë. Vidh atje, me gjithë të firma që kemi vënë këtu e vota që kemi vënë këtu, edhe vill kundër. Opozitës, që keni bëdre tani? Qënë gjithë që kemi artë, tu sa është ora tani? Ju vetëm keni sha, keni vjellur kundër opozitës. Opozita është në drejtën e vetë, bëj opozitë. Kjo është detyra sa që të regoj ku është e keqja. Kundër protestusve, zgudzon kush thot një fjalë, se ju shkoni a gjeni nanën, motrën, ku janë, kus janë, e shkateroni tjetëri deri në qelizë. Kundër çdo lloj protestusi që është në rrugë, shifni me shbëni me pedagogët, ka qenë sot në shik, a në shish, që tha. Po punë e bukur është ajo, punë është ajo. Punë e paguar nga shteti, nga taksat e shqiptare. Qa të keqe ka ajo? Jo, këshu, kjo ishte akuza. A i ka drejt të protestoj, a i ka të drejt të protestoj dhe respektoj e protestën e ti. Nëse është drejt e ti, ajo që kërkon, është çështje tjetër. Po jo ti të shkosh e ta gjurmosh, ti e gjurmosh frymën një njeriu që ka drejt të protestoj. Tjetër, ju gjurmoni çdo shqiptar në Facebook, duke nisur që nga mua, që jam shumë transparente në gjithçka. Keni dashur të pushoni nga puna, një edukatore kopshit s'm ka bër like. Jo koment. Unë jap me emra, me fotografi. Çfarë është bërë njerëzve të cilët komunikojnë me mua? Po të doni. Këtë bëni ju. Etj. Me radhë, po fola vetëm për këto dy gjëra se do ja le fjalën kolegëve të mi. Edhe shpresoj e fundit fare që siç bëni, që vjedhni edhe vjedhni. Shpresoj një ditë shqiptarët t'ju vjellin nga hunët më në fund pushtetin tuaj të egër.